Besoj Eritani edhe Juliani e kanë pak më të thjesht, po dua të testoj pak këta të rinjt për njohuritë që kanë, për pogradecin edhe për të na treguar ne sa pogradecar janë ata. Toni, të lutem, lundra, glina, zhveps, çfarë të duan, pse jo edhe hako edhe krikrak, janë mënyrat se si ne në një farë mënyre e heqim pak urin, duke qenë se ka shkuar orë vonë. Edhe të fillojmë me njëherë, do ta nis me 10 pyetje sa e njohim pogradecin. Janë pyetje për të gjithë, mund të përgjigjet. Në fakt, mirë do ishte të kisha nga një përgjigje nga të gjithë, nëse ju e dini përgjigjen gjithmonë. Sa i thellë është liçeni i Okrit? 289 Atëherë, Aldo dhe Gjoni nuk e dinin, po ja mbaj shënim. Unë di vetëm diçka, më falë, Jonida, që dikush nga ne meme do dalë, që vinë të për pogradecin, edhe nuk di masin që. I gjithë problemi ku bëjmë mbledhjet me qytetet në këtë shtëpi, është reziku i madhë kur bëjmë pyetësor të tilë, se mos ju heqin pashaportizimin të nesërme. Bashkë qytetarë të tjera të ambajnë mëndë. Nuk besu se do gëbosh. Liçeni i Okrit, logaritet si një nga liçenet më të vjetra në mbarë botën. Sa i vjetër është në fakt? Sa është mosha e ti? John? Është më i vjetëri në Balkan. Më i vjetëri në Balkan, okej. Po e quaj si përgjigje, Zhak? Nuk e di. Mbi 5 milion? Jo, jo. 2 deri në 5 milion. Që nga informuar mi, Gjensile. Këto të dyja po më qudisin, ose kanë parë skaletat e mija dikë. Sinceritetin e kam maksimum, për para se të vja në taksi, në trafik, shëqyrë zotë të dhe trafik, ju futa celularit, ule pak zërin, ule ati taksi gjithë. Se duhet të shkoj e përgatitur. Të shkoj e përgatitur. Jo, gjithë e si. Atër, e kipë gjithë tjetër, qëfarë rënoja është gjende në gadishullin e linit? Ja, këtë se kanë të duhet, për shumë. E shikon? Në gadishullin e linit, se ilë që është tjera të shumë. Mozaiku. Nuk je nga pogradeci nëse nuk di këto tre gjëra. Julian. Tre gjëra që duhet i di pa tjetër një pogradecar. Statujën të të Olgës. Olgëra e kemi, mi të rushin, nga zdushin. Olga një. Janë dy... Zhaku, nëse nuk di pezhishkën, nëse nuk di një poezit Lasgushit, të pak këndrejnë të qeri, nëse nuk di një këngë të Ermira Babaliut. Shumë dakord e përshëndesim Ermira Babaliun, sepse do t'ishtë shumë knajsi ta kishim këtë mbrëmje, pa jo ndodhet në Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Ja do t'a sjelon. Sa për të vinë në Tiranë? Sa për të vinë në Tiranë? Ati është duke folur për Volorekën tonë të famshma, këshu që kësë dite Volorekën... E përshëndesim. Aldo, tre gjëra që të quesh nga pogradeci, që duhet t'i dish pa tjetër. Volorekë. Duhet të kesh kapur të pak të një herë pesh me vazo. Okej. Nuk pesh, të lutem. Me kuronka. Nuk je nga pogradeci nëse nuk ke kushurin në Greqi. Okej. Sorry. Dhe nëse nuk del në Gjiro. Dhe nëse nuk del në Gjiro në pedonale. Shumë famshme. Të gjithë dalë. Në këte u Aldo. Në i vje që nga pogradeci, këtë femi jam gostira. Dhe me dhe ti përmbush të kriteret që kanë ta. I kam bërë në gjitha këto. Përveç peshkut me vazo. Këtë nuk si ta bësh këtë verë. Nuk je nga pogradeci nëse nuk bën këto tre gjëra. Apo nëse nuk di këto tre gjëra. Ashtë rata jota. Shiko se jo vetëm tre gjëra, po unë di 30. Unë jam rritur me gjyshe në shtëpi edhe ajo mi të regon të gjitha. Më të regon tre që nuk i than këta të gjithë insekteve atyre të vogla ne i themi që këtë gogoçkën. Ose për shembull milingonave ne i themi maraushga. Këtë di dhe unë. Nuk e nga pogradeci nëse ti thua do haj qimçakiz dhe po e thua kot për qëpërti. Mastik. Mastik. Nëse ju thot dikush në pogrades do ikim të lajmi të uçkat apo do ikim në kabasht, cilin do zgjidhnit? Qëfar janë të dyja, duhet nga shpjegoni. Kur të ka rënd djelin kokë, janë uçkat. Kurse kur është pramverë edhe nuk është të ka ardhë vapa të mam të mam, e gati për kabash. Kush kabashi dhe kush të uçkat janë dy destinacione. Kështë janë sa po futë është në Pogradec, është plajë... Plajë tradicional Pogradecarë. I Pogradecarë.
këmbëve të vjetër. Dhe është oktapodi, quhet ndryshe sepse është një godinë aty që ka katër këmbë këtej dhe katër këmbë andej. Një çik më përpara. Ata quhet oktapodi. Uçka sepse janë gurë, mund të shohë. Jo, jo, kamashi. Aty ka qenë urë shumë e vjetër, edhe kanë vetur vetëm ato këmbët. Mandor quhen uçka. Që të gjithë ne shkonim kur filluanim rriteshim pak nga klasa 8 e 9, atëherë na çonin zyshat se është edhe pak e rrezikshme që të shkosh. Hajde mirë. Tani un do të testoj njohuritë tuaja në fjalorin tradicional të Pogradecit në raport me shqipen zyrtare letrare që dim ne të tjerët. Po themi përveç dialekteve që dim ne nga ande nga vim ne. Mësall, i thon në Pogradec kujt? Përpara se të falem. Në rregull, e vendosim kur bëjmë byrek. Gurnecka. Ja këtu më ke. Gurnecka do Tironkës. Okej. Po e Cironke nuk e përgjohet. Cironke, sardeshe. Cironke në dhe. Lica, këmë e këmë. Eqkë. Shqka. Eqkë. Eqkë. Ta heq me heqkë. Mastiku në e fardoni. Qymez. Qymez një shkote të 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 pulave. Mara ushgë në e fardoni. Gjoni pra. Farashkë. Farashkë. Lopatka që mbledh ato. Edhe kështu, me dhe gjithashtu do të mbledh me turinat. Tip shesia, në bajtjan. Kaci. Po, me turinat. Kacia, pra. Na gjake. Në është të sëpata. Okej. Më ndimon dhe korqa, le dhe jemi brënda. Êshtë zora. Zora. E ujtë, pa. Me këtë na gjake, të themi një... Thuaja. Në përta ullë e dimë. Ka shqip shatë rëz Pogradecit. Kur njërë një kohë në shkollet, në të pjëtë mësuesja në nëzënësit. Kishin sopatën ata, këpëton? Në abetarë. Në abetarë shkru një se e madhe shtypit, se e vogle shtypit. Tani fëmija e shikon të figurën e se e madhe shtypit, se e vogle shtypit. Na gjakë. Rabeçkë. Tani që t'ju them një sekret, dy nga stafi im, Irini dhe Armendi, të cilët i përshëndes, janë nga Pogradeci. Rabeçkëm që ma kanë shkruajtur me që, duhet a kenë bërë gabi mirë, se s'ka muzi që të mos e dinë. Êshtë me autokorekt, në siguri. Ndoshta. Ishte? Êshtë zogu, a i zogu tipika. Zogi vogë. Parabeli, pa. Peronkë? Êshtë goshtë e vogla. Shajkë e vogla. Goshtë e vogla. Shajka, shajka. Peronka është e vogla. Tani, volorek apo drilon? Për ne volorek. Volorek. Se për ju volorek dhe për ne të tjerë drilon? Êshtë kjo të regon që jemi vendalin, do më të njanë, është volorek ajo. Edhe Starova ka që... Ka Starova për është bërë buqimës. Në volorek e ndërë, e mërë i vitë. Jo, është gjithë shatrat e kanë ndryshuar emrin Drilon për shkak të Drinit që rrjet. Nuk ka nevojë që t'ju them të gjithëve që këta liçenit i thon Gjol, sepse këta janë të gjithë.